Një burr është gjetur pa shenja jete, dje në mëngjes në mirazh të obiliqit. Siç mësohet, vdekja e tij është konsideruar e dyshimt nga autoritetet, derisa trupi i viktimës me urdhër të prokurorit është dërguar për obduksion në Institutin e Mjekësisë Ligjore. Sinjali mëson se i vdekuri është Faton Preniqi, i cili u gjeti shtrirë dhe pa shenja jete dje në mëngjes. Vdekjen e tij e kanë konfirmuar edhe familjarë dhe miqtë të ndjerit në Facebook.